Unë jam Arta Marku dhe ju ftoj në bibliotek. Mirëmbrëma dashur miqtë të bibliotekës, mirë se keni ardhur. Libri për cilin do të flasim sonte titullohet Lindur së prapsi. Autorja është Rita Petro. E kam të ftuar në studio. Zonja Petro, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, kënaqësi që jemi bashkë. Që rijemi bashkë. Po, që rijemi. Sepse kemi folur më parë për librin e fundit me poezi që keni botuar. Dua t'ja nis duke ju referuar një tjetër poete që është Natasha Lako. Ajo është identifikuar me poezinë, ajo është mirëfilli poete, ka botuar në mos gaboj një libër të vetëm në prozë, herët, dhe jo më. Dhe pyes pse nuk shkruan prozë, dhe më thotë nuk shkruaj sepse e dua prozën shumë. Pra, në një farë mënyrë është ajo marrëdhënia me ikonën, me idhullin që e adhuron aq shumë sa nuk guxon ta prekësh. Unë nuk e di cila është historia juaj në këtë aspekt, edhe ju identifikuar tashmë si poetë dhe keni shkruar vetëm poezi deri tani dhe më në fund u shfaqët me një prozë. Çfarë ndodhi që e morët këtë vendim? Kam përshtypje se si çdo gjë që unë, Arta është spontane. Dhe nuk është rastësisht që kaloj në prozë sepse poema Vrimë kishte shumë rrëfim. Do me thënë, mendoj se është një kalim shumë i natyrshëm nga poezia, në fillim në madje vëllimi i parë vargjet përfolura, ishte tamam poezi lirike, më pas kemi shjenë në instikti që kalojnë në një poezi më të moderuar, kënga e turmës që filloj fus nga pak poemën, dhe pasaj poema Vrimë kaloi tek poemat e moderne, të cilat kanë brënda edhe rëfimin, kanë brënda edhe personajin, dhe që janë midis edhe rëfimit, po edhe poezis lirike, moderne, normal. Shu që si duket edhe romani, erdi shumë natyrshëm, sepse të dy librat e fundit, pasi kënga e tumës ishte një përmbledhje me një cikël të ri, dhe i para fundit që unë kam qënë edhe këtu, po do të thoja tamam, libri i ri i fundit, ka qënë poema Vrimë, unë kaluan shumë vite, sepse unë gjithmonë kam një periudhë goxha të gjatë nga një libri i ri në librin tjetër, dhe edhe ajo kishte lidhje me filozofinë e jetës, me lindjen, me arritjen e ekstazës në jetën e njeriut, që është kulmi në jetën e njeriut, dhe vdekja. Dhe pikërisht, duke menduar për këtë gjë, mendova se me erdhi natyrshme ajo pjesa, po një rëfim vërtet, për gjithë ato bresa dhe emocione që unë kam provuar. Pse të mos e kem? Dhe është hera e parë mua më vjen titulli në mendje, e postoj këtë titull për para 5 vjetësh dhe them unë do shkruaj një prozë, dhe thash më mirë që e postova publikisht që të ulem edhe ta bëj këtë prozë. Dhe pasaj erdhi si një rëfim. Dhe normal, unë nuk jam shumë e zonja në rëfim, i kam shumë zili ata prozator, të cilët kanë aq shumë fantazi, din të krijojnë ngjarje, din të krijojnë personazhe, i kam pas gjithmonë zili dhe më duket vetja komplet e paaft për këtë gjë. Po ja që në këtë rast me prozën dhe shumë njerëz që më lexuan prozë, më kthyen dhe më thanë, pse nuk e shkruar prozë më përpara? Kurse unë do të pyes, a do të vazhdoni me prozë më pas? Pra, a është ky një prag që e ka përcyet për të vazhduar të ecni? Apo është thjesht një eksperiment, një ndalesë dhe kaq? Unë do t'ja lë prap spontanitetit, po kënaqësia që po m'jep edhe proza, me thënë drejtën, është shumë e madhe, pasi e kam vënë, jo thjesht çështje komerciale, sepse njerëzit janë të prirur të lexojnë rrëfim, shumë më tepër se sa poezi. Po nuk e di, po proza më dha dhe atë emrin shkrimtare, se e kisha poete, është shumë bukur të jesh poete. Është pak më elitare poete, më elitare normal, kur e meriton me vërtet dhe shpresoj shumë që ta ke merituar dhe koha do t'rregoj shumë gjëra. Po edhe kjo pjesa e dëgjoni shkrimtarë është shumë e bukur, se njerëzit kanë qejf të lexojnë rrëfime, vinë të marrin firmë, rrallë të ndodhë si poete, që njerëzit të rreshtohen aty dhe marrin firmën tënde. Ndërsa tani unë ndjej këtë gjë, që njerëzit rreshtohen të shkrimtari, të rrëfimtari, duan të lexojnë rrëfime, dhe sidomos kur këto rrëfime përputhen edhe me rrëfimet e jetës vetë, është me vërtet bukur. Nuk e di ku kam lexuar në një intervistë tuajon që keni thënë, në fillim, mendova të rrëfeja si një poem, pra të njëtin subjekt si një poem, po pas ta i hoqë dorë me sa duket, sepse jo që e prozës është, eksiston.
Po sepse ashtu isha mësuar dhe më kapte gjithmonë ajo frika, si do rëfej, unë nuk di të rëfej, unë nuk di, do me të nuk di të bëj as kronikane, dhe është e vërtet, dhe po ta shikosh edhe librin, vërtet ka rëfime në gjari, shpon nga këndvështrimi i mbresave dhe i emocioneve, nuk janë thjesht në gjari, nuk janë thjesht situash, qofte dhe autobiografi, po mbresën dhe ndjesin e thellë, të cilën unë e kam dhe në poezi, kam dashur që ta nxjerr pikërisht këtë gjë në sipërfaqe. Kurse unë do thoja që më tepër se fjala mbresë, në këtë rast do ishte më saktë të përdorej fjala perceptim, pra është fakti, pra është ngjarja që tregohet, por tregohet sipas një këndvështrimi të caktuar që është perceptimi i atij që e ka përjetuar ngjarjen. Nëse do e shohim në këtë kontekst si perceptim letrar po, sepse ajo ka lidhje pasaj edhe me stilin, se si është perceptuar ai libër. Por unë e përmend mbresën dhe ndjesin, sepse janë ato emocione që ne i mbajmë të fsheta dhe që pikërisht nga ky këndvështrim i këtyre mbresave, unë kam dashur që ta tregoj historinë. Jo thjesht, dhe më ka ndihmuar shumë pasaj patjetër fëmia, personazhi i fëmijës, sepse fëmia është aq e sinqert, ka aq fantazi, ka aq imagjinat, dhe që fillova të gërmoj ke vetja, të mendoj, të flas me veten time, me rritën e vogël normal, ma e zgjova brenda vete. Është një fëmijë shumë interesant dhe shumë e papritur, do të flasim. Por përpara se shkojmë atje, dua të ndalojmë tek vendimi juaj për të shkruar një autobiografi. Unë nuk e di, do të flasim dhe për këtë gjë, nëse ka elemente trillimi brenda apo jo, por pak më vonë. Tani dua të rrim tek autobiografia. Kam folur me Elvira Donesin shumë kohë më parë. Ajo më thoshte që për të bërë shkrimtarit, ajo tregoi përvojën e vet, po ndoshta kjo është një përvojë që i përket dhe shumë të tjerëve. Për të bërë shkrimtar, thoshte autori ka nevojë të kalojë nga vetvetja. Në fillim më rrëfen autobiografinë, që është një lloj divani psikanalisti, dhe pastaj kalon dhe futet tek shkrimtari. Pse ju vendoset të bëni autobiografi, apo duke qenë poetë dhe poeti gjithmonë është autobiografik? Po, ka shumë mundësi. Unë e them gjithmonë, unë nuk di shkruaj në vetën e tretë, pavarësisht se edhe prozat bëhen në vetën e parë, po e them dhe në mënyrën simbolike, unë nuk di shkruaj në vetën e tretë, dhe mendoj se je shumë më tronditës, për shumë dhe poemën që e shkrova në vetën e parë, je tronditëse, sepse gjithmonë njerëzit e lidhin me autorin, dhe kjo e bën shumë tronditëse, e bën shumë reale, e bën shumë të vërtet. Dhe po prap, unë mendoj që te unë do të diçka tjetër, te unë është ajo pjesa e spontanitetit. Kështu më erdhi, pavarësisht se duhet diskutuar, çdo gjë duhet diskutuar. Dhe nuk shpjegohen dot. Mua kështu më erdhi dhe aq më tepër, unë nuk hy ke shkrimtarët profesionistë, të cilët ngrihen mëngjes, kanë një vullnet, kanë një disiplinë dhe sidomos proza ta kërkon këtë gjë. Dhe po të flasësh me shumë shkrimtarë dhe të lexosh intervistat e shkrimtarëve të huaj, qoftë edhe shqiptar, të cilët njihen tashmë si shkrimtar profesionist, kanë një lloj discipline pune. Në rastin tim është komplet gjë tjetër. Në rastin tim është poezia ma ka ndihmuar këtë gjë. Çdo gjë bëhet në kokën time. Kur un jam ulur, un pasaj vetëm mund ta hedh. Po, nuk ulem duke shkruar diçka. A u bët dot e disiplinuar teksa shkruanit këtë libër? Prap nuk mund të them se kam qenë shumë e disiplinuar. Jo, jo. Unë mora librin tuaj dhe nuk fillova me njëherë leximin sepse kisha diçka tjetër në dorë, kështu që u dhash mikeshave të mia. Edhe dua të them një koment që është shumë interesant, të një mikeshe që është pothuajse në moshën tuaj dhe më tha, lexova veten. Jam shumë e lumtur që e lexova këtë libër. Kështu e mbylli, me sa duket ajo kishte pasur nevojë për një lloj katarsisi që e kishte bërë përmes këtij libri. E ka letërsia një funksion të tillë në fakt. A e ka për shkrimtarin vet funksionin e katarsisit ky rrëfim autobiografik? A e kishte? Patjetër, është kështu, është e padiskutueshme. Është një lloj çlirimi energjie.
kur ti shkruan pikërish ato ndjesi të thella që i ke brënda vetes, dhe që kur ti takohesh me të tjere, ti diskuton, ti kujtimet mund tjenë shumëta, dhe jeta e çdo njeriu mund të bëhet roman. Do me thëmë këtu nuk diskutohet. Tani unë isha me disë një dileme, gjatë kohës që hidhja ndjesit e mia. Është kaq interesante jeta ime, më interesante se shumë njerëzve tjerë, ka njerëz që kanë histori, më duke vetja shumë interesante. Atëre, me çfarë mund ta bëj unë atë tjetrin, që jo të lexoj historinë time, po të lexoj historinë vet nëpërmjet ndjeshmërisë time. Dhe kjo ishte që mendoj që është një betejë që shpresoj shumë që ta kem fituar, ose kam besim tani që, ja, një lloj si kjo lexuese që është dhe bashkëmoshatare ime, po e kanë lexuar dhe të rinj, e kanë lexuar për shumë mikeshat e vajzës time, ose vajza të çuna të rinj, të cilët më shkruajnë, se çdo ditë po thuaj se marë mendime, se kur doli panajiri libri sa po kështë dalë, shu që njerëzit kryon një besim ke shkrimtari, dhe vine marin, problemi e që andot më pas. Dhe unë i mora këto ndjeshmëri, dhe ato që janë treja tonë, po, këto janë gjëra që edhe ne i gjejmë veten. Pra, ka ca ndjeshmëri universale që është njeriu brenda. Është depërtimin e thellësisë njeriut, por e veçanta është që dhe këtu po bëja dallimin midis lexuesit sipas duke i ndarë në kategori moshore. Një lexues që ka qenë fëmijë në kohën e diktaturës e lexon ndryshe nga një lexues që nuk e njeh fare, që nuk ka lindur, nuk ka jetuar në atë periudhë. Dhe për këta lexuesit e rinj mendoj që është një bot e jashtëzakonshme. Se marrin informacion. Po, se marrin dhe, përveç ndjeshmërisë, marrin dhe informacion plus. E vërtetë. Guxo mos më duaj prap, ishte libri për cilin kemi folur herën e kaluar në bibliotekë. Ishte një libër i botuar nga Bard Books në Kosovë. Dhe dua të rrim te ky elementi i marrëdhënies me shtëpinë botuese, ju keni vetë shtëpinë tuaj botuese. Megjithatë, vendoset që këtë libër ta botonit nga një shtëpi tjetër botuese. Ndoshta ishte kërkesë e tyre, sepse ta kishin këtë kolanën. Por në këtë rast nuk ishte kërkesë e botuesit Onufri. Ju e çuat atje. Dhe unë po mendoj se pse një autori që ka shtëpinë vet botuese e çon tek një botues tjetër. Ka dilema, ka nevojë për një konfirmim? Pse? Jo, absolutisht, sepse unë nuk jam në atë stat që të kem nevoj për një konfirmim. Shikoj, njeriu gjithmonë, një shkrimtar kur nxjerr një libër të ri, gjithmonë ka ndrojtjen, dhe unë këtë ndrojtjen e ka përceva duke pyetur miqtë të mi dhe njerëz të letrave që të më konfirmonin si ju duket ky stil, se me vërtet ishte një stil fare i veçantë, një stil duke u nisur nga fëmia, për cilën juve thatë që do flasim më vonë. Ndërsa në lidhje me Onufrin, unë kam një marrëdhënie të veçantë, sepse shumë vite më parë, Bujar Udhri, shpia botuese Onufri, që filloi të bëhej shumë e njohur dhe e famshme normal prej kadares së madh, shpallte konkurse në atë kohë dhe ishte festivali i verës. Dhe unë dal me një poezi vërtet shumë kontroverse, që të gjithë kur unë e lexova atje, të gjithë u çuditën me poezinë time dhe as nuk e mendoja që mund të merrja çmim dhe Bujari më jep një çmim. Dhe gjithmonë kur takoheshim me Bujarin, thoshte, po nuk do botojmë një libër bash sepse unë kam një botim me Toenën, kam shijen e instiktit, por në atë kohë nuk kisha shtëpi botuese. Në atë kohë punoja në shtëpinë botuese të librit shkollor. Dhe do vetëm të mendoshim me dy shtëpi botuese shumë të njohura, shumë prestigjioze, ta kesh një libër është një kënaqësi shumë e madhe. Kështu që ndërkaj doja dhe të bëja një shkëputje. Ne tani kemi disa autor shqiptar si shtëpi botuese Albas. Dhe doja të krijoja atë shkëputjen që të kujdesesha për autorët e mi si botuese dhe për mua si autorët të kujdesej. Pra të bëja atë shkëputjen dhe ndërkaq me Bujarin e kisha këtë marrëdhënie dhe jam shumë e kënaqur nga bashkëpunimi. Disa herë unë i përsëris pyetjet në bibliotek nga emision në emision, nga autor, sepse është e pashmangshme, sikur se në këtë rast. Mbaj mend që shumë kohë më parë bisedoja me Petrit Palushën, një prozator i njohur. Dhe im thoshte që rrëfimi, autobiografia, është një lloj dare, ose historia e vërtet është një lloj dare për autorin, për shkrimtarin, sepse ai ka prirjen të trilloj, është instinktive, është e brëndshme, do që t'i ikë historisë e vërtet. Unë nuk e di se si e keni përjetuar ju, të kësa shkruanit këto ngjarje, këto rrëfime, a jeni mbështetur të faktet e vërteta, të realiteti, apo keni trilluar? Shiko, romani ka një strukturë të vetën, kur ti do të shkruash një prozë, vërtet dhe jo autobiografi.
Autobiografia ka lidhje më shumë me faktet dhe me interpretimet e sotme. Prandaj librat autobiografike ose biografik dhe sidomos autobiografikët bajnë shumë subjektivizëm brenda, sepse njeriu do s'do bie në atë prerjen e subjektivizmit ta interpretoj një dukuri të atëhershme ta interpretoj me të sotmen. Sepse ti sot je në një situatë komplet tjetër dhe ka shumë pjesë, sa ka faktike, aq ka subjektivizëm. Në këtë rast nuk ka lidhje me subjektivizmin, se në këtë rast unë prandaj Porofeja, Porofeja ndjeshmërin, si e kam parë unë, si e kam parë unë atë kohë dhejsin e madhë, si e kam djerë unë bilëkurën ti me një fëmijë vogël dhe maturante, si e kam djerë frustrimin e shoqërisë asaj kohë, si e kam djerë darën e institucionit familjarë. Pra këto janë gjërat të cilat edhe në ditët e sot me ndjen, por format mund ndryshojnë, ka ndryshuar forma e regjimit, nuk jemi më në diktatur, po je në një vënd tjetër që prap ekzistojnë këto loj formash frustrimi dhe kjo loj dare. Dhe duke i hikur asaj dëgjo, duke i hikur dhe pjesë, sepse unë nuk e mbaj shumë atje që do mendojnë të tjerët, ose nuk e mbaj shumë atë që e lë romanit të vi natyrshëm. Dhe në momentin që unë krijoj personazhin, në momentin që mua më duhej të seleksionoja kujtimet, sepse kujtimet janë shumë, po çfarë dua të them, unë ja i seleksiono, pse duhet ngelen këto 10 kujtime? Dhe jo diçka tjetër. Sepse unë dua të nxjerr pikërisht dukuritë më të këqija dhe që ishin boshtin në kohën e diktaturës. Kjo ishte e vetmja darë e imja. Çdo gjë tjetër ishte shumë spontane. Po kjo darë më duhej se ndryshe s'do bëja roman, ndryshe s'do bëja letërsi. Po ju nuk më thatë nëse ka trillim. Për shembull, aty ka disa historiza që unë ndaloja dhe thoja, jemi realitet, apo jemi në laboratorin e Rita Petros. Për shembull, është një moment ku në gjimnaz vjen një shkrimtar, do bisedonte, bashkë bisedonte me nxënësit dhe ata bëjnë pyetje, nxënësit bëjnë pyetje. Unë kam qënë erpasere dhe kam takuar me shkrimtarët të ndryshin, i kam shëshyruar në për gjimnaze dhe e kam djerë shumë shpesh që pyetjet e nxënësve kanë qënë të para përgatitura nga mësuesat. Tani, aq më tepër në atë kohë që ishte detyrueshme, ju me qëta të bëni një pyetje, pa ju a censuruar askush më parë, pse personajet negativ të librit tua, i thonë shkrimtarit, janë kaq interesante, ndosha brezi i sotëm nuk e kupton dot, më fakt është një pyetje rrezikshme. A është e vërtet kjo? Shiko, unë në fakt jam dalluar dhe gjithë njerëzit rreth e qark meje, kur e lexojnë atë libër, jam dalluar për të bërë gjërat veçanta, qoftë marrëdhëniet atëhershme me meshkujt, me djemt, edhe shoqet e mia sot i kujtojnë, çdo gjë e kam pas, me thënë të drejtën të veçantë, po kam pas atë pjesën tjetër që kam qenë një lloj si tjerët, nga mënyra e sjelljes, nuk është se kam qenë në një njeri ekstravagant, po me mendjen time kam qenë gjithmonë ekstravagante. Dhe ato poezit të cilat janë futur në libër, janë gjitha reale, unë kam gjetur në dorë shkrim, dhe biseda që kam bërë me shkrimtarin, edhe pyetjet. Pastaj, kemi të bëjmë edhe me diçka tjetër. Kemi një personazh i cili ka lindur së prapti. Atëherë, unë dua edhe të tregoj që ky personazh i cili ka lindur së prapti, ai do dallohet edhe nga skematizmi. Se në momenti që bëjnë disa poezi ndryshe nga tjerët, atë si bëjnë këto poezi ndryshe? Këto poezi unë i qarkulloja këtë tjerë dhe disa më thonin, kishte plot që më thonin, më mbaj në sirtar. Nuk haroj një bisedë që kam bërë me Adriatik Kallullin, që shpesh thoshte sa e bukur, po më duhet ta censuroj, se më kanë ndihmuar shumë, pavarësisht se libri nuk u botua mbas 90-s, se ishte kufiri. Por të gjitha gjërat janë, do me thënë, janë reale, normal personajë pasaj vishet edhe me diçka tjetër. Diçka i shtohet. Sepse do bëhet, do bëhet personajë. Më duke sigur thatë, dërshkrimi, pra e gjitha në dërshkrim, a ka pas këti libri ditarë, shënime, apo thjesht, kur jeni ullë të shkruani, kujtimi nxirte kujtimin? Po, kujtimi nxirte kujtimin, madje unë vërtet i gjeta këto poezi dhe me thënë të drejtën më kanë dalë rastësisht. Pse? Poezi dhe jo shënime, pra jo, jo shënime s'kam fare, as kam bajtur ndonjëherë, madje kur edhe takohemi me mikeshat e mia, ato mbajnë mend shumë të tepër gjëra se sa mbaj unë. Dhe më ka çuditur kur një lexuese më shkruajti, "Ua, çfarë memorie ke për fëminin?"
dhe u çudita, unë memorie, do me thonë, në raport me gjithë njerëzit rreth e qarkmeje, më duke vetja si kur memoria ime ishte fshirë duke e pasur shumë të energjike të sotme. Dhe çfarë bëra? Vetëm e vetëm për të gërmuar brënda vetës dhe t'i kisha bio mendimet e fëminis, unë nuk kam hapur as albume fotografike dhe nuk kam lexuar, e kam thënë dhe herë tjetër në intervista, madje nuk kam lexuar as librat që janë shkruar për kohën e komunizmit, se ka disa libra. Dhe i lashti lexoja më vonë, vetëm e vetëm, mos kisha asnjë ndikim dhe të merresha vetëm me koordinatat e mia dhe më ka ndihmuar shumë ky gërmimi, ato detaje të cilat me shokët e feminist, me shkollën, takimi, janë disa gjëra që ty të ngelen mendje. Ti nuk i ke thënë asnjëherë, as të për intervista, nuk i ke thënë asnjëherë, sepse poema nuk ta jep atë mundësi që ti trofesh, dhe ishte hera e parë që unë mund të rofeja dhe ti bëja bashkë në një roman, të sotme dhe të shkuarën, të gjallët, edhe ata që edhe të ikurit nga kjo jetë. Ishte hera e parë që e bëja. Nga shpjegimi që bët, mua më krijua ideja që në fakt, jeni izoluar dhe keni qënë me vetën gjatë shkrimit të këti libri, pa. Por a keni pasur nevoj, se Mira Meksi më thoshte në një intervist që kujtesa thoshte është si një loj puzzle, mirë po, gurët e puzzle-it nuk i ka në dorë gjithmonë njëti njeri, i ka njërës të ndryshëm, pa. Edhe në qofë se një dikush, një x person, që ka një gurë të zaktuar mungon, nuk e ka kujtimin e ti, nuk e sjell kujtimin e ti, figura nuk është e plot. Ju nuk keni pasur nevojë të komunikoni me shoqet, me motrën, për të kujtuar gjëra të caktuara. Shumë pak, shumë pak se kisha atë puzzle-in tim në kokë, se ato do mgatronin më tepër. Në shkuptim e them, për shumë disa miq të, ose disa fqinj, tanët. Ata mendonin tani që pse nuk është thënë kjo, pse nuk është thënë kjo. Dhe ishte edhe për ta vënë buzën në gazë, njerëzit kanë drejt kur gjejnë edhe elemente biografik ose gjejnë edhe veten e vet. Edhe me të drejtën u kam thënë, un kam bërë roman. Nëse un kam shkruar 7 pjata dhe e lidh me prallat, prallat në jetën e një shkrimtari ose flas për veten time, ka luaj një rol të jashtëzakonshëm. Prallat të cilat kanë ngelur ke un, në çdo hap të jetës time kanë një fuqi. Numri 3 ka një fuqi, e mira dhe e keqja, ose bëj mirë gjithmonë shkoj me atë, do bëj mirë se do më vi më vonë e mira. Ose edhe kur të del keq, do më dali keq, si janë sfizat si në prala, po në fund fare mua do më ndodhi një gjë e mirë. Pra gjithmonë jam udhëhequr dhe kur isha e vogël dhe sot e kësaj dite dhe prandaj botojmë edhe shumë libra klasikëve dhe prallat sepse kanë zënë një vend të jashtëzakonshëm dhe në roman po ta vini re zënë vend. Janë ato 7 pjata te familja e madhe. Qëllimi im është nuk është të tregoj për këtë familje të madhe dhe për historinë e saj. Që mund të ketë një histori me vërtet jashtëzakonshëm për shumë familja Mëzezi. Ka histori, historinë e në Tiranë e gjithandej. Jo, un kapa elementin e prallë. Janë 7 dhe çfarë kënaqësie është për mua si fëmijë që shkoj në një shtëpi që ka 7 fëmijë dhe sa e varfër duke shtëpia ime që ne ishim vetëm 2. E kupton? Ose mamaja ime merrej me provimet dhe pse dhe duket sikur nuk po na kushtonte vëmendjen e fëmijëve në një kohë kur kjo grua në natone merret aq shumë me fëmijët e saj, ajo nuk shkon as punë dhe merret me 7 fëmijët e saj. Gatuan, gran rroba, është gjithmonë e pranishme. Por un prandaj them doja t'i ruaja mendimet bio. Nga situatat e sotme them normal, një grua duhet të jetë intelektuale, të shkojë të punojë. Pamarsi se nuk i kushton vëmendjen e duhur fëmijës. Po është e bukur dhe kjo për masa familjare, është jashtë dhe unë, un nuk e bëj nga këndvështrimi sot, un e bëj nga këndvështrimi fëmijës. Dhe sot e kësaj dite ato 7 pjata janë imazhe në kokën time. Prandaj them un nuk kam treguar biografi. Un kam dashur të bëj roman. Keni kapur shenjat e caktuara. Për prallat do të flasim pak më vonë sepse kam një parashikuar një pyetje, por ne duat rrim tek ta personazhet e librit, pa njerëz real që janë shndruar në personazhe. Ju sapo that që njerëzit e kanë lexuar librin duke kërkuar veten, sepse kanë dëshirë në fakt njerëzit të mbeten historitë të tyre, duan të gjejnë nëpër libra. Disa të tjerë nuk duan. Po, se ndjenë cikletos. Po, aq më tepër në rrëfime kaq të sinqerta dhe kaq të guximshme, sa që janë përgjithsisht rrëfimet tuaja. Ju jeni një grua shumë e lirë dhe shumë e guximshme, po shtrejt keni të shkruani ju për motrën të themi. Po. A keni pasur kontradikta, konflikte, a ju është dashur të merrni leje, të pyesni motrën nëse dëshiron ajo të jetë në librin tuaj?
Kam përshtypje që ata janë mësuar me familia. Mua dhe është ajo shpreha e bukur, ta kanë hequr vizën, edhe është edhe me humor, dhe në momentin që ty ta kanë hequr vizën, është shumë bukur sepse thonë Rita kështu, madje po të bësh diçka tjetër, do çuditesh do thonin s'na dhe asnjë emocion. Pra në familje unë dhe ja u kam kushtuar librin, normale kanë lexuar edhe dorëshkrim. Absolutisht nuk më ka thënë për diçka, përveç se një shoqe që kur e lexoi bëri disa rregullime, por rregullime që i vlenin romani. Lexoi paraprakisht. Po, por që nuk kishte lidhje me censurën. Dhe nuk di, unë ne jemi mësuar për fat, jemi rritur në një familje që prindërit na kanë lënë të jemi shumë mendje hapur. Dhe unë kam përshtypjen që kemi diskutuar dhe një poezi këtu e dashur e babait. Që unë e kam botuar së poezi, e kam botuar normal kë edhe kur babai ishte gjallë. Dhe jam e bindur që edhe babai dhe mamaja po të ishin gjallë, nuk do kisha fare censur për të botuar librin. Në fakt, ma kanë hequr vizën, thatë, sepse kini lindur së prapthi. Në fillim më treguat që titullin e vendosët të parin, e postuat në faqen e Facebookut dhe mbeti... Madja Anapo dhe e kam postu, e lindur Anapo. Aha. Sigurisht që titulli i një librit duhet jetë provokus në kuptimin e, ngacmimit. Duhet jetë dhe të një tokë fjallësh i gjetur, interesant, pra duhet të rejqë i lexuesin fillim fare, por duhet këtë lidhje me përmbajtjen e librit. Mund t'ishte kjo titull, mund t'ishte dhe një tjetër që t'kishte këto për masa. Pse e vendosët këtë titull? Si e vendosët këtë titull? A patë dilema pastaj gjatë rrugës? Për titullin s'kam pas asnjëherë dilemë dhe titulli më ka ndihmuar jashtë mase që çdo gjë që ta ndërtoja, madje fillimin unë e kam që Linda, meqense Linda e dëgjova kaq shpesh këtë gjë dhe siç siç ndikon, realiteti është kjo mënyra si keni lindur? Po, ashtu kam lindur, por e kam dëgjuar si shprehje për gjithë rebelizmat e mia. Do thoni ju, po pse nuk i kanë thënë motrës tuaj dhe të kanë thënë ty? Ja, pra pse? Unë nuk e di. Mua më duke si kur bëja gjëra shumë zakonshme. Asnjëherë nuk e kam bajtur veten për një fëmijë të jashtëzakonshëm, absolutisht. Kështu që ajo e gjitha ishte figurative, sepse mua më pëlqente shumë të t'i vija duart në tokë dhe të ngrija këmbët lartë. Do me thënë, ka qënë hynte ke kjo pjesa e gjimnastikës që me të vërtet e kam pas shumë qef, ose gjitha të lojrat që bënim më pëlqente gjithmonë t'isha në kuriz të shokve, të shoqeve dhe të shikoja qiellin. Merresha shumë me qiellin dhe gjithë të imaginata si duket kanë zënë vënd ke unë dhe më ndimoj kjo imaginat për të bërë dhe pjesën si tush, ato që janë pjesën më të bukra, letrare, paksa të realizmit magjik, mënyra se si konceptohet, sepse ka lidhje me imaginatën fëminore, dhe kjo më ka ndihmuar shumë pasaj për këtë lloj imaginate që, po thash, titulli ka qenë shumë primar, që unë të vazhdoja të shkruaja. Dhe pasaj, para 3 vjetësh kam hedhur pjesën e parë dhe mendoja se gjithë libri do ndërtoje me njeriun që ecin së prapti. E shikoja që nuk funksiononte sa duhet, e ktheva me këmbë në tokë dhe pasaj çdo histori u tregua me këmbë në tokë. Sepse duhet njeriu të ecë me këmbë në tokë. Duhet të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare. Të dashur miq, publicitet. Jemi rikthyer në studio të dashur miq, jemi me Rita Petron, po flasim për librin Lindur së prapthi. Është libri i saj më i fundit, një roman autobiografik. Rita është grua e qeni sot, që shkruan për fëmijën dhe vajzën e re që keni qenë dje. Po e përfitoj si një dialog, si një bashkëpunim, bashkëkomunikim. A merren vesh në fakt, a është në gjendje gruaja e sot me ta kuptoj, ta justifikoj, ta pranoj atë vajzë të çuditshme, e cila në fakt nuk bën disa gjëra të pazakonshme, por bën disa gjëra të rrezikshme. Për shembull, në një moment caktuar, ajo shkon në rrugën e ambasadave dhe bisedon me një vajzë italiane, me një vajzë të huaj, duke përmbushur një kënaqësi të vetën të momentit, pa e vrarë mendjen që ky është një rrezik shumë i madh për familjarët e saj. Po të gjithë fëmijët, disa nga fëmijët në atë kohë i kanë bërë këto gjëra. Se fëmija, shiko dhe po të shikoni filmat të cilat lidhen me luftën. Fëmijët gjithmonë guxojnë,
sepse fëmijët rreziku nuk e din deri në fund. Nuk e kuptojnë. Dhe sado që na thonin prindërit kujdes, kujdes, mamaja me gishtin lart, sepse si për ne jetonin ata të sigurimit shtetit, sado të thonti asnjëherë këtë rrezik. Prandaj dhe libri është i bukur, sepse fëmia, personazhi i fëmijës ndihmon shumë në këtë drejtim, për të bërë disa gjëra që të rriturit me të vërtet do të kishin frikë që t'i bënin. Do të citoj një poezi të shkurtër tuajën, të cilën e kam cituar dhe kemi folur për të edhe në emisionin e shkuar. Në vendin tim, edhe yll të jesh, stërpikesh me balt. Këtë poezi e shkruan gruaja që jeni sot. A ishte fëmia i dikurshëm në të njëjtat kushte? A stërpikej një vajzë vogël e marrë në veprimet që bënte edhe në atë kohë? Çfarë thonin për ju shokët, shoqet, komshinjt? Shiko, patjetër, unë e kam djerë, sidomos jo dhe aq e vogël, sesa koha e para adoleshencës e adoleshencës. Aty ka disa fakte reale, sidomos ajo që lidhet me pjesën spiunja, që duhet të dilte edhe në tabelën e nderit, sepse ishte mirë me mësim me gjithçka tjetër, dhe që çdo gjë anullohet. Ajo është bërë dhe me qëllimin, që për të treguar që dukuria, kur njerëzit, një dukuria më negative asaj kohe, e luftës së klasave, ishte sepse njerëzit spiunonin njëri tjetrin. Dhe kjo nuk do të vetëm të triturit, po kishte zbritur dhe poshtë. Kishte zbritur dhe tek ne fëmijët. Ishte ai ditari sekret që gjashtë shoqe vendosin që t'ia tregojnë njëra tjetrës dhe mbajnë një ditar të përbashkët. Që këtu kuptohet, sepse ditari është vetëm personal, që këtu kuptohet se sa naivitet ka midis fëmijëve, çfarë sinqeriteti të jashtëzakonshëm ka. Dhe gjithçka që ndodh, dhe tani do t'u tregoj diçka që kam përshtypje nuk e kam thënë. Kjo pjesë më është sugjeruar, unë e kam pas në mendje që ta shkruaj. Një ditë në Facebook më shkruan mësuesja ime, Margarita, e cila jeton në Kanada. Nuk është ajo mësuesja e tmerrshme e letërsis, apo jo? Jo, si ishte shtriga e letërsis, ishte ëngjëlli, që themun atje ëngjëlli me fytyrën, se kam dashur të tregoj, fëmia sa, ose e quan ëngjëll, ose e quan shtrik. Në përgjithësi, ne mbajmë mend ata profesora që o i donim, o nuk i donim hiç. E çuditshme që ju ka dashur mësuesi i shkencave eksakte dhe jo e letërsis. Po, dhe kjo është e vërtet. Dhe në këtë situatë, ajo, në kohën që po më sulmonin, për librin, po më stërpiknin me balt, ajo më shkruan, edhe bën një status, dhe thot, Rita, unë të mbaj mend që në atë kohë, bile e kam ruajtur, sepse ti në atë kohë i tregoje gjërat, ashtu si të vini në mendje, kishe guximin, dhe për këtë gjë je dënuar, je hequr nga tabela e nderit. Unë mendoja që ajo e kishte haruar këtë gjë, sepse janë sa gjëra që ty të kanë bërë atëherë si me turp, dhe sot e kësaj dite ti thua, a, inshallah, këtë gjë nuk e mban mend asnjëri. Po ja që zysha ime Gita e mbante mend e ma shkruan. A, thash atëherë, ky tregim e meriton që të jetë në këtë libër. Është në këtë libër edhe libri Vrima me cilin e fillua dhe nuk mund të mos ishte edhe shkruani. Kisha publikuar para 5 vjetësh një libër skandaloz sipas shumicës. Më skandalozi dhe më vulgari që kishin lexuar ndonjëherë. Edhe mbi kokën time ndjeva të derdhej një vërshim lumi plotësharje, fyerje, kërcënime në rrjetet sociale. Dhe çudia nuk zgjati 3 ditë, por 3 muaj dhe përmendet edhe sot. Kisha dalë lakuriq para të gjithëve, madje as lëkurën nuk e kisha mbajtur. Ky është libri Vrima në fakt. Pak më vonë thoni që asnjë shoqat grash apo poetësh nuk u ngrit në mbrojtje të fjalës sime të lirë. Në fakt, mendoj që du dishe kundër të asot të ngrihesh në mbrojtje të fjalës së lirës, nuk është koha e diktaturës, kur ishte e rrezikshme, por nuk ka ndodhur. Unë do të doja të dija pak për ndjesinë e braktisjes që keni provuar në njërën anë, por edhe për faktin që a nuk mendoni se në një moment caktuar, ndoshta i keni ka përcyer ca kufinj? Shiko, unë prandaj kam përmendur atje shoqatën e grave, kam përmendur dhe shoqatën e poetëve. Unë nuk gjykoj asnjëri që mënyra se si, se shiko, ne kemi dhe manipulim, atje kishte manipulim çmimi me titulli dhe me 3-4 vargje që u nxorën nga konteksti. Dhe mirë po pjesën intelektuale, e di pse e gjykoj se pjesa intelektuale nuk mund të niset vetëm nga një titull, dhe, i cili që mori një çmim ky lloj titulli dhe vetëm nga një pjesë e shkëputur, sepse psikoza e turmës si duket i kap të gjithë.
dhe po të lexosh analiza për psikozën e turmës, aty del që edhe intelektualin e kap. Njerëzit sot nuk kanë kohë, nuk kanë kohë të verifikojnë. Dhe të gjithë pasaj derdhen si një lum. Dhe kur bëjnë analiza nga psikolog, këtu janë 3 veta, këtu janë 50. Këta të 3 nuk kanë prirjen të shkojnë nga kjo rrugë, megjithëse është një rrugë që është e sigurt shumë më e mirë dhe prirja e tyre shkon nga turma. Pra është një prirje e njeriu, që thash e kap edhe intelektualin. Në këtë pik, unë do të thoja, pse shoqatat në përgjithësi merren me viktima dhe është shumë e drejtë. Mirë po, me një grua luftëtare, se unë atje nuk them që të ndilte në mbrojtje të fjalës lirë, unë nuk them të ndilte në mbrojtje të një libri që ishte bërë më i mirë nga të gjithë libra që ishte bërë deri atëherë. Pra, në mbrojtje të fjalës lirë, në këtë kuptim dhe sot e kësaj dite, kur vjen te pjesa intelektuale, si duket ne të gjithë vuajmë nga ajo gjë, që të mos dalim në mbrojtje të fjalës lirë. Dhe vërtet, asnjë shoqat poetësh duke i ditur fare mirë kontributin tim në letërsi, sepse unë... Ndoshta kanë pasur dilemat e tyre në lidhje me librin vrimë. Po jo me lirin e fjalës. Dilemën mund ta kenë dhe mund thonë, nuk është shija ime ky libër. Unë e paragjykoj këtë libër, po jo lirin e fjalës. E kupton, janë dy situata krejtësisht të ndryshme. Ajo që më duket shumë interesante dhe që më zhdukur gjithmonë interesante në rastin tuaj është fakti që nuk ju cënojnë, pra shigjetat nuk ju arrin, ju vazhdoni, esni për para, bëni ato që ju pëlqen, ato që dini, ato që doni. Sepse me sa duket keni ndërtuar një lloj armature, pa dukshme për sytë të tjerës, pak në kështu me duket mua, kështu me ndoj unë, e nësë është vërtet kështu, si ndërtohet kjo armatur, sepse kam përshtypjen ju vlen shumë njerëzve? E the shumë bukur armatur, me siguri nuk ke nisur nga një varë që kam unë atje, unë do të ndryshoj botën, hypur mbi bicikletën time të katërt që ecën me energjinë e muskujve të mi, dhe në fund fare e mbyll, sepse unë kam veshur një rezikun e kam veshur si një jelek antiplum. Dhe sa po më the armaturën, më kujtua ky varë. Ta që ta veshësh rezikun si jelek antiplum, ti vet e vesh, e di, e merë parasysh, sepse po të shikosh vetëm tituj të poezive të mija. Titulli i parë, në 93-shin është Vargjet përfolura. Aty ka pas poezit të cilat me të vërtet janë përfolur. Dhe unë si duket kam qënë e vetëdijshme. Në roman përfshihet një poezi, në takimin që kam unë me shkrimtarin, përfshihet një poezi, dola lakuriq një rrugë dhe të gjithë më treguan me gisht. Të gjithë. Ata që bëni thashe theme, than ajo është e keqja, njerëzit e mençur më than prit se nuk është koha, mos ke dalë për para, dhe fëmijët than ajo është ardhmja na përket ne. Pra të dalësh lakuriq, të dalësh lakuriq në përmjet mendimeve të tua, figurativisht lakuriq në rrugë, është një guxim, është një guxim i marë. Atere, kjo e gjitha ka qenë e brëndshme ke unë, se si ka mundësi që unë para viteve të 10 të shkruaj një poezi të tillë. Dhe këtë poezi kam treguar një shkrimtari shumë të madh, shumë të njohur, pavarësisht se nuk është ai takimi me atë shkrimtarin e madh të njohur, dhe që është fakt, është realitet. Dhe vazhdojmë me librin Shija Instiktit. E njëjta gjë ndodh. Vazhdojmë me këtë poshtë që duhet lajë. Pra, vetëm titull. Ju tha, të njëjtën gjë që ju tha shkrimtari i librit, pra ju tha mos e u çudit, pavarësisht se aty pasaj është normal, unë kam bërë roman, është ka dhe pjesë të sajuara, sepse dhe aty kam dashur të tregoj që vajzat e lira dhe sot e kësaj dite, kur shkojnë tek njerëzit e veshur me pushtet, ti ke shumë burra, shumë meshku të cilët duan ta shfrytëzojnë. Janë të parët që paragjykojnë lirinë tënde. Janë të parët. Nëse një vajzë e lirë shkon te një polici dhe do ta mbrojnë, ai e shef nga kokat e këmbët dhe është i pari që e paragjykon dhe i thotë: "Ty do të mbroj unë, shiko si ke dalë ti ta zëm gjysëm lakuriqe." E kupton? Pra janë vetë ata të cilët i paragjykojnë vajzat dhe gratë e lira. Rita, më intereson të ndalim këtu. Tek opinioni që në rreson, jetojmë në një jetis me njerëz, nuk ish mangim dot, ju thatë, jam ashtu, pra isha ashtu, sepse poezinë kam shkruar herët, kam qenë gjithmonë ashtu. Nga ana tjetër, ka shumë njerëz të brisht, njerëz që janë ndryshe, njerëz që janë të guximshëm, po kanë frikë nga opinioni, trëmben, ndrydhen, ndoshta nuk vazhdojnë të ecin përpara. A mësohet, a mundemi të tregojmë të tjerëve që jetojeni lirin tuaj, përjetojeni lirin tuaj, ecni përpara, pavarësisht shigjetave të opinionit rreth rrugës? Po pa tjetër, sepse shiko, kur ne jemi viktim,
ne nuk i shijojmë asgjë. Nëse kthehemi në viktim e dashurisë, ne nuk shijojmë dashurinë. Nëse kthehemi në viktim e familjes tonë, ne nuk e shijojmë as familjen tonë. Se këtu, nëse kthehemi në viktim, sepse lidhjet e varësisë ndodhin shumë edhe në miqësi, edhe në familje, edhe në dashuri. Unë e them gjithmonë edhe në punë. Krijojnë ca lidhje varësie. Pra ty të duhet gjithmonë që të kundërshtosh. Në familje, të duhet të kundërshtosh në miqësi, që t'japësh mendimin tënd, pavarësisht se mund t'ju mbetet qefi atyre, me partnerin tënd, me familjen, ajo pyetja shumë e bukur që më bët mua, po mirë, a unë ndje keq, unë ndje ta zëm keq, motra jote, apo vajza, apo mbesa, dhe tani, kur ti e shpërfaq me autoritet, që unë do t'a bëj këtë gjë, dhe jo as për të lënduar njeri, dhe as kërkën, dhe në qovë se ti dhe mund të unë basër, po unë mendoj që ata që të duan do t'i fitosh prapë, se po s'pate frikën, se ti nga frika e humbjes nuk bën asnjë gjë, thua e po mirë, me që ky nuk do, nuk dua të lëndoj mami, nuk dua të lëndoj babi, nuk dua të lëndoj motrën, nuk dua të lëndoj shoqen e ngushtë. Dhe fillon të bën veprime, ti normalisht i lëndon, se do fillosh bësh veprime hipokrite pasaj. Njeriu, jo se nuk i bën, ne të gjithë jemi rebel, po dikush i bën me hipokrizi veprimet dhe fsheurazi, i bën edhe me kokë. Dhe po i ke bërë me kokë dije se i ke bërë punë madhe me veprim apo jo, apo do t'i bësh në një mënyrë të hapur edhe të lirë. Kur ti i bën në mënyrë të hapur edhe të lirë, atëre ta e qëviton, fiton normal. Shpëton. Atëre shpëton. Unë duat të ndalë disa detaje të librit, që në fakt më bëjnë të mendoj që kjo vajzë e librit është një vajzë jashtëzakonshme. Nuk di nëse një mama do të kishte një vajzë kjo apo jo, po në fakt është kaq që për ta lexuar, për ta njohur, për ta zbuluar është. Po në fakt nuk bën asgjë që të po të rishe ta mendosh. Ja, ka ca këndvështrime shumë këndvështrime. Për shembull, ju flisni ose vajza e librit flet me një shok fëmirie që dëshiron ta imitoj. Dhe thot, ai kishte diçka që nuk e kisha unë. Mami dhe babi i tij ishin të ndar, si nëpër libra. Më duke shumë interesante historie e ti, motrat e ti jetonin me mamin, a jetonte me babin, kishte raste kur i dëgjoja të grindeshin mamin dhe babin tim, dëshiroja që ata të ndaheshin. Unë do të rria me mamin, me që i ngjaja rrasës së saj, me siguri motra do të rrinte me babin nga që i ngjan të rrasës ti. Unë do t'i takoja fsheurazi, do të më donin më shumë nga që i merte malli. Është e bukur, është provokuese humori, por është edhe provokuese për t'i hyrthell gjërave, për t'i menduar. Tash dramatizon situatën dhe mënyra se si ju e keni përshkruar. Se në fakt, po mendoj tani, ndoshta nuk është gjithmonë kështu. Divorci është diçka e papreferuar. Ju e bët divorc, pra prindet tu nuk ndan. Ju nuk ishit vajza, ashtu siç dëshironi, vajza e dy prindërve të divorcuar, por u ndat vetë dhe nuk e pyetët vajzën tuaj nëse donte. Po. Nëse donte një gjë të tillë apo jo. Ka një vend këtu. Shikoj, gjithmonë më kanë bërë shumë përshtypje skemat, edhe në familjen tonë, prandaj e thash ato të shtat pjatave, domethënë familjet e zhurmshme, ne kishim ca rregulla, po fati ynë ka qenë që ne na kanë lënë të lirë në mendime. Po rregullat i kemi pas kaq të tmeshme, në orën kaq do flie, në orën kaq do haj. Edhe janë ca rregullore, të cilat mami dhe babi edhe kur na rritën mbesa, domethënë vajzat tona timet dhe të motrës, janë trem, dy mbesa dhe vajza ime, se s'kemi pasur djalë në familje dhe në këtë situatë, ne edhe ato vazhduan, edhe me vajzat tona, rregullin e gjithçka. Sa arritën deri në ato pikë që vajzat tona të na thonin që nëna dhe gjyshi janë çift tamam, janë çift i lumtur. Ju asnjëri nga ju nuk ka bërë atë tipike të çiftit të nënës dhe gjyshit. Tash ajo është dhe fat, ata u lidhën bashkë, ishte ajo koha revolucionare që të prishim këto martesat me shkuesi në kohën e verit dhe martohen me dashuri. Dhe ata u martuar me vërtet, ishin çift martuar me vërtet me dashuri dhe një çift i emancipuar për kohën që ishin kishte një kategori burrash dhe grash, sidomos që jeton edhe në qytete, të cilat krijuan atë për herë të parë burri dhe gruaja e shihnin njëri tjetrin edhe si shok. Dhe pasaj është një gjë tjetër, se ndodh një dukuri tjetër që them unë, që gruaja burorizohet, që filloi marrin na dhe mama në adoleshencë, që ti u je bërë si burr tani, jeni bërë si dy vëllezër. Por edhe në këtë pikë për shkakun, po ta shikosh, mendoj që ka lidhje pikërisht me këtë pjesën e me të gjithë pjesën realisht që ka ndodhur, përveç asaj pjesës fantazisë.
Tani prap një kështu lidhje me fantazin dhe me realitetin, se thash pak më parë do flasim për prallat që shfaqen her pas here këtu në libër. Është një moment kur fqinji juaj dhe shok largohet, internohet familja e tij. Ju hyni nga balkoni dhe endeni në shtëpinë e zbrazur. Shija dhomën e zbrazur, thoni, nga çdo gjë. E vetëm një lugë e vogël kishte mbetur poshtë lavamanit. E mora lugën dhe me një herë më kujtua një prallë që më kishte treguar gjyshja, se për të shpëtuar nga shtriga, një djalosh ishte larguar bashkë me rëndit e ti nga shtëpia. Por kishte harruar vetëm një lugë të vogël e cila e dinte se ku ishte djaloshi. Luga nga inati që djaloshi nuk e kishte marrë me vete, i tregoi shtrigës se ku ndodhej ai. Por paprit mas u kujtova që nuk isha shtrig, dhe luga nuk kishte të më tregonte ku ishte Mili. E mora me vete që të mos e gjenin ata të këqind, dhe ajo të tregonte vendin ku jetonte tani familja e Milit. Në fakt ka një lloj naiviteti këtu sepse vajza kujton se ata të këqind nuk e din se ku është Mili. Po, normalisht ata e kishin internuar. E kanë internuar. Tani mua ajo që më bëri përshtypje ishte ky detaj i lugës, lidhja me prallën. Nuk e di nëse është e vërtet apo është prallë, nëse nuk është e vërtet. Po, është prallë. Ju keni gjetur një lugë atje poshtë lavamanit? Në këtë shtëpi jo, po ajo është fantazia ime si gjithmonë kur shifja ndonjëherë një lugë të vogël, e cila ngelej kështu si e veçuar ose binte, dhe gjithmonë është ajo që të thash, unë kam menduar gjithmonë. Dua të di pjesën e prallës. Nëse ka një proces racional të gjetjes së këtyre elementeve që lidhen kaq bukur. E po si duket është stili që gjeta, mund të jetë talenti, ëh, për t'i vënë në funksion. Për t'i vënë në funksion dhe më vjen mirë që i ke kapur këto elemente, se këto e bëjnë atë që quhet roman dhe jo autobiografi. Roman, po, autobiografik. Po, i kemi të dyja, duhet të përdorim të dyja. Duhet të flasim edhe për vdekjen. Libri në fakt është i hareshëm, është ashtu siç janë fëmijët, ka shumë humor brenda, ka shumë detaje të bukura. Ka dhe nostalgji. Është një moment për shembull kur vajza, gruaja tashmë, që rrëfen, takon shoqjet e vjetra, këndojnë në pub, këndojnë këngët e kohës së tyre. Në fund roman. Shumë nostalgjike, po. Por ka dhe elemente jashtëzakonisht tronditëse. Për shembull, është një moment gati makabër, jo gati, por është makabër. Ku tregoni historinë e një gruaje në rrugicë që i kanë prerë kokën. Dhe vajza, fëmia në këtë rast shkon tek mamaja vazhdimisht, e vëzhgon, e përqafon, i shtrëngon atë vajzën e florit të hollë në qafë dhe i thotë: "Mami, shëndoshu pak që do të forcohet qafa." Dhe ka humorin pasaj me atë thikën e bukës, sa më ka shkruar një lexues që më tha edhe ngjarjet më tragjike ti të bën të vëzhbuzën në gaz, sepse i tregon me atë naivitetin e fëmijës. Pra kjo është shumë tragjike dhe për te të merit atë tragjizmi, ti mund të vësh lexuesin mund të vërë edhe buzën në gaz. Se çfarë mendon fëmia? Po shiko, mendon ti çfarë frikrash? Jo, edhe dita sot me mund të jetë akoma më keq, sepse vrasjet e gjithçka tjetër dhuna ndaj gruas është shtuar shumë dhe un prandaj edhe e kam lidhur me copëza të vogla të tashmen me të shkuarën. Dhe mendon edhe në atë kohë, imagjinata, sepse ti ke lexuar prallë, ke lexuar prallë që priten kokat e grave, që i presin dhe kokat e grave. Por ato ti, gjithmonë i ke mendu që janë pralla. Fëmija ka një seleksionim të çuditshëm. Çdo gjëra është të mërshme të lexojë nëpër pralla, jo e futi në furr, jo e poqi, jo e dogji, e bëri gur. Ai e di fare mirë që të gjitha këto gjëra janë fantazi dhe nuk e tmerrojnë. Përkundrazi, i nxisin imagjinatën për tregu si është e mira dhe e keqja. Në realitet është një tmerr i vërtet. Dhe ky realitet e çon atë të mendoj, po sikur ti ndodhi kjo që ka ndodhur kësaj gruas te lagja jon, mund t'i ndodhi dhe mamas time. Absolutisht i mendojnë fëmijët, ndonjë gjëra makabër fëmijët, të trëmbur, ndoshta nga një herë dhe jo të trëmbur xhanën, por fëmijët janë shumë të çuditshëm. Pra, unë kam dashur tamam, ju e that pak më parë, po ju vajzën tuaj e keni pyetur, ne shpesh nga këto biseda nuk bëjmë me fëmijët. Dhe në këtë libër unë ndriçoj mendjen e fëmijës dhe për t'i treguar prindërve që duhet
t'ja ndriçojmë me bisedat tona, sepse ne merrim vetëm atë, çfarë more, more një 10, u solle mirë, kujdes këtu, kujdes atje. Mirë, pa asnjëherë nuk i kujdesemi për të ndriçuar atë imagjinatën e fëmijës. Kur e shohim të mërzitur, ne themi, "A se ku ka hallë fëmia?" E kupton? Normalisht ai ka hallet e veta. Po ne nuk ja ndriçojmë atë mendje dhe e lejmë që t'i mblidhen shumë shtresa, mërzitjeje dhe trishtimi fëmijës. Sa më të hapur të jemi me fëmijët si duke, do çdo gjë do funksionojë më mirë. Midis burrave të librit, unë dua të qëndroj tek njëri prej tyre. Burrat e librit janë babai, udhëheqësi, shokët, zoti. Por unë dua të quaj ai që quani dhe që gjithmonë e keni quajtur partneri. Çfarë është partneri në jetën e një gruaje? A është partneri një shtyll, mbështetje i nevojshëm dhe i domosdoshëm? Çfarë ndodh në jetën e një gruaje kur pa pritmas, për shkak të një fataliteti, për shkak të një destini, partnerin e humb? A e humb dhe ekuilibrin gjithashtu? A ka një moment që ekuilibrimi të pak të nqoftë dhe të përkoshëm? Unë mendoj se i përkoshmi pa tjetër që ndodhë. Por dhe pikrisht këtu bëhen gabimet më të mëdha. Këtu bëhen gabimet më të mëdha dhe kjo ndodh edhe kur gruaja humbet partnerin e vet, po edhe kur partneri humbet grua. Madje unë kam njohur gra shumë të forta sepse gruaja krijon marrëdhënie të tilla duke qenë dhe më e hapur, më tolerante, krijon shumë më tepër marrëdhënie rreth e qark vetes sesa krijojnë burrat. Burrat ndonjëherë përqendrohen kur e duan shumë partnerin dhe e vlerësojnë gjithë jeta e tyre, mbështetet e partnerja dhe ke rethi i partneres në përgjithsi. Ndërsa, unë e quaj vetën duke pas një rreth jashtëzakonisht të gjërë, mua normalisht kisha dhe një lidhje shumë të fuqishme me partnerin dhe kjo lidhje e fuqishme që lidhje edhe me dashurin, që unë e quaj kuresoria, se në njërë njërzit tonë shkon plan fundit, jo, dashuria pavarësisht se s'është më ajo romantikja e fillimit, është një shtyllë shumë e fortë që të mban me partnerin. Dhe pasaj është ajo pjesa e miqësisë dhe gjithçka tjetër që ndan me të. Dhe në këtë rast, në momentin që të ndodh, normal që ekuilibrohet çdo gjë. Sepse ty të duhet të fillosh një jetë të re, është ndryshe kur mbet nënën ose babain. Jeta vazhdon normalisht, ndërsa me partnerin ti që ekuilibrohesh. Dhe gjithë forca jote është që të thuash, a mund të bëj unë një jetë të lumtur pavarësisht nga ky boshllëk i madh? Dhe a mund ta bëj unë jetën e lumtur, mos vazhdoj të kërkoj prapë atë që kam humbur? Unë s'kam se kërkoj atë që kam humbur. Unë atë e kisha, unë mbyll e quaj një kapitull të mbyllur. Pra, unë tani kam filluar një jetë tjetër, unë kshu e kam quajtur dhe kjo më kam bajtur fort. Pasaj, kujtimet, djeshmëria asnjë nuk e le që kujtimi tjetë aq i fuqishëm, nostalgjia tjetë aq i fuqishme, që mua të më pengoj lumturin e ditve të mia pa partnerin. Dhe kjo është një gjë që ti e bën duhet ta bësh me veten tënde. Është një luftë e vazhdueshme me veten tënde dhe në këtë rast pa pyetur pasaj opinionin. Sepse shpesh njerëzit, të cilët kanë jetuar me rrethin tënd, të shohin me syrin sikur ti je një njerëz kaq i ftofët që ti ua ku iku ajo dashuri më jo. Ju nuk e dini kjo dashuri. Kjo dashuri është ke unë, ti se di fare se ti s'ke jetuar. Unë e di se ç'a dhimbje kam unë. Unë i di dhimbjet e mia, unë i di mungesat e mia. As kërkush tjetër nuk mund t'i di. Dhe nuk është se gjithmonë vetëm e qara e tregon dhimbjen e madhe, por kur ti je luftëtar, unë mendoj se respekton më shumë. Është vërtet. Pra njerëzit ato do ta kujtojnë shumë bukur kur unë jam një luftëtare, sesa po të më shohin mua si viktimë, se i bie që jeta ime me partnerin paska qenë vetëm një domosdoshmëri. Një lidhje varësie. Po nuk ka qenë një lidhje e fuqishme paralele. Rita, ishte një kënaqësi e veçantë biseda me ju pas kënaqësisë që mora nga leximi i librit. Dhe na iku kaq bukur, nuk di çfarë them. Si gjithmonë, unë gjithmonë me ty Arta ndjehem dhe me këtë studio si në shtëpinë time. Faleminderit. Faleminderit. Dashur miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët në këtë bisedë me Rita Petron, folëm për librin Lindur së prapsi. Bashkë do shihemi sërish pas një jave, deri atëherë. Mirupafshim.